shikues të Shijak Televizioni, mi së bashku në hapësirën e të ftuarit të ditës për të ndalur te kriza politike në vend. Unë jam në studio me kryetarin e Partisë për Europianizimin dhe Integrimin e Shqipërisë, zotin Rivelino Çuno. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që jeni në studio. Do të ndalemi së bashku tek kriza politike e cila ka përfshirë vendin tonë. Do doja si fillim një koment tuaj të parë mbi gjithë situatën në politike të cilën po kalon vendi ynë prej disa muajsh tashmë. Natyrisht që situata aktuale politike është në një ngërç totale për shkak të një personi i cili nuk po bën pas, nuk po triqet, por mendoj që e ka shumë të shkurtër këtë vendoshmëri të mos tërheqjes drejt zgjidhjes të ngërçit politik në vend. Çfarë bën të keni një mendim të tillë? Pse mendoni se do të jetë e shkurtër koha që Rama do qëndrojë si kryeministër? Natyrisht për vetë faktit sepse po shikojmë që njerëzit janë sensibilizuar në mas të gjerë, duke krijuar tashmë djenin e plot për çështjen politike. Pse vendi është në këtë fazë? Natyrisht është në një fazë në një krizë politike të thellë, duke parë dhe hapat e 6 vjeçarit të zoti Rama në të cilët nuk ka bën asnjë gjë për këtë vend. Shohim dyndjen e madhe të njerëzve që po emigrojnë nga dita në ditë dhe ky është një fakt akoma më i thellë sepse njerëzit po largohen nga ky vend drejt emigracionit, po braktisin vendin e tyre, edhe pse nuk duan, por fatkeqësisht varfëria e tyre po i thellon në maksimum. Dhe ata duan një zgjidhje për të jetuar, për të patë një jetesë komode, minimale, natyrisht, për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Kjo është e gjithë ajo që njerëzit sot janë sensibilizuar dhe duan alternativën e re. Ju kuptoj. Ju si kryetari i Partisë për Europianizimin dhe Integrimin e Shqipërisë keni përkrahur Partinë Demokratike, keni përkrahur koalicionin opozitar. Çfarë ju bindi ju dhe përse përkrahni Partinë Demokratike dhe gjithë koalicionin opozitar më pas? Ne frontin opozitar natyrisht e përkrahim për vetë faktin sepse ne gjejmë veten aty. Ne jemi për zgjedhje të lira të ndershme, natyrisht për një kod zgjedhor jo të kapur nga disa persona, natyrisht që jemi për pjesën më të mirë të mundshme për një ndryshim total të këtij vendi. Natyrisht që në sajt ndryshimit të kodit zgjedhor ne natyrisht na krijohet dhe qasja për të qenë pjesë e parlamentit shqiptar, me votat e këtij komuniteti natyrisht që janë të shumta, por që nuk janë lexuar kurrë, janë të kapur nga njerëz të cilët kanë kapur pushtetin, nga disa oligarkë të cilët e blejnë pushtetin, punojnë me to, sepse kjo është formula deri më sot në këtë vend. Ka shpresa, ka gjithçka dhe natyrisht ne jemi për të reflektuar gjithë së bashku për të rikthyer shpresën qytetarëve të këtij vendi. Ju besoni që me Partinë Demokratike, me partitë e tjera aleate të opozitës do të arrihet diçka e tillë, pikërisht ajo që ju synoni? Sigurisht që unë jam i bindur që të gjitha aleatët e frontit opozitar matematikisht në të gjitha testet që janë bën, ne na nxjerrin me rezultat të plot fitues në këtë vend. Dhe njerëzit e kanë kuptuar që qasjen e tyre duhet ta sjellin nëpërmjet ndryshimit të frontit opozitar. Është e padiskutuar. Unë jam në kontakt të vazhdueshëm me çdo qytetar në teren dhe shoh që ata natyrisht janë të penduar për sjelljen e zotit Rama në pushtet. Ju kuptoj. Flasim këtu për qytetarë të cilët u përkasin komuniteteve që ju përfaqësoni, apo edhe qytetarë të tjerë me të cilët ju keni vazhdimisht takime? Sigurisht që Partia për Europianizim dhe Integrimin e Shqipërisë është një parti gjithëpërfshirëse, natyrisht që operon dhe mbron kauzën e komunitetit egjiptian në Shqipëri. Ne nuk është se kemi vetëm kontakte me komunitetin, padyshim që jemi dhe jashtë komunitetit, por kauza kryesore dhe synimet tona janë drejt përfaqësimit të shtresave të marginalizuara në kuvendin e Shqipërisë. Pa diskutim. Ju kuptoj. Deri më tani, meqenëse se ju përfaqësoni pikërisht këto shtresa, çfarë nuk ka funksionuar siç duhet me komunitetet të cilat ju përfaqësoni? Sa hendek është krijuar mes shoqërisë së gjerë, më pas edhe komuniteteve? Shiko, faktikisht komuniteti egjiptian është i përjashtuar nga shoqëria. I diskriminuar, i paragjikuar për shkak të varfërisë,
dhe për shkak të përkatësisë së tyre. Këto janë elementet të cilët natyrisht që këtë komunitet nuk e ka lënë të ngri kokën lart. Padyshim që ne në 2015 me krijimin e informacionit politik, si pasojë e kësaj ne kemi filluar të ndjejmë hapat më të mira drejt integrimit të këtij komunitetit. Natyrisht sepse ky komunitet nuk mund të vazhdojë të udhtojë më me biçikletë kur luksi sot është avioni dhe të çon më shpejt drejt destinacionit të duhur. Padyshim që ne jemi duke vazhduar punën tonë të pandalshme drejt finalizimit të përfaqësimit të tyre dinjitoz në Kuvendin e Shqipërisë. Them drejtën që jam shumë i lumtur dhe jam shumë i rinjohës për gjithë ata të cilët kanë kontribuar në këtë projekt, kanë sakrifikuar deri më sot në këtë projekt, vazhdojnë të sakrifikojnë deri në finalizimin e procesit tonë, që ka të bëjë me përfaqësimin drejt për drejt të komunitetit egjiptian në Kuvendin e Shqipërisë. Gjendja e komuniteteve, përfshirë komunitetin egjiptian, është përkeqësuar gjatë këtyre 6 vite qeverisje të kryeministrit Rama dhe si është reflektuar, si është pasqyruar gjitha kjo? Duhet të jemi qartë, por duhet ta mbyll vetëm me një fjalim sepse është evidente sot që për te komuniteteve dhe shoqëria sot po ndihen varfërinë. Imagjino shtresat e marginalizuara dhe komunitetet në tërësi se sa të vuajnë dhe sa janë të penalizuar për shkak të situatës aktuale në vend. Varfëria kur vazhdon të thellohet, natyrisht tek njerëz të cilët kanë ndier natyrisht nevojën deri dje, sot imagjino se çfarë nevoja mund të ketë. Domethënë, nevoja atyre vazhdon të rritet dhe të thellohet, ndërkohë që ata që kanë pasur një kuotë minimale jetese kanë kaluar në sistemin e varfërisë, nga shtresë mesme në shtresë të ulët. Ju kuptoj. Në fakt, ka pasur me djegjen e mandateve të opozitës të Partisë Demokratike, Lëvizjes Socialiste për Integrim, ka pasur edhe oferta të cilat u janë bërë personave të caktuar në parti opozitare për të bërë pjesë e parlamentit. Ka pasur edhe ndër radhët tuaja. Nuk e di, ju personalisht keni marrë një ofertë të tillë që t'i bashkoheni parlamentit të Shqipërisë në këtë mënyrë, siç i është bashkuar ajo opozita sa juaj. Partia për Europianizim dhe Integrimin e Shqipërisë që nga 2017 dhe deri më sot, edhe në vijim, jemi në marrëveshje të drejtë për drejtë me Partinë Demokratike, jemi në sinkron të vendimeve politike, sa i përket. Të gjithë ata të cilët thyen vendimet politike natyrisht vetëse përjashtojnë veten nga politika dhe nga partitë ku përfaqësohen. Padyshim. Partia për Europianizim dhe Integrim, natyrisht që sot ka pasur dhe një mbledhje në asamblesë kombëtare. Po, do doja të ndaleshim pak edhe morëm vendimin e plot për shkarkimin e sekretarit përgjithshëm dhe natyrisht që partia do të vijojë të jetë e legjitimuar për sa i përket procesit dhe mbarvajtjet politike. Ne nuk jemi njerëz që thymejmë vendimet, ne jemi njerëz korrekt në vendime, me një program të qartë dhe një platformë të qartë për sa i përket çështjeve të komunitetit. Ne nuk mund të hasemi me njerëz të cilët kërkojnë të përmbushin vetot personale, por ne jemi aty dhe do të jemi për të përmbushur të gjitha nevojat e komunitetit. Me votën e tyre, me legitimitetin e tyre, por jo me një vjedhje të tillë siç është bën nëpërmjet këtij individi, i cili ka hyrë në listat e PD-s dhe natyrisht ka shkuar pa vendim kolegjal, por në vendim personal. Unë nuk duhet zgjedhem me këtë, por Partia për Europianizim dhe Integrim i ka marrë të gjitha hapat ndërmarrë për të patë një mbarvajtje politike korrekte me koalicion opozitar. Në cilat pika janë përputhur programet? Programi juaj me programin e Partisë Demokratike apo edhe të partive të tjera aleate? Natyrisht ne kemi një program dhe një platformë të qartë për çështjet e shtresave të marginalizuar dhe Partia Demokratike në programin e saj natyrisht që kemi bashkëpunuar që në qeverisjen e saj do të kemi një program të përbashkët me pika të përbashkëta. Natyrisht që do të kemi mundësi dhe të shpalosim. Në përmendim disa prej tyre, po, paktën ato. Natyrisht që ne synojmë përfaqësimin e tyre në të gjitha nivelet. Synojmë zbutjen e varfërisë së tyre.
synojmë arsimimin e tyre sa më të mirë dhe dinjitos, për të patur si do arrihet e gjitha kjo, pasi vazhdimisht ka deklarata, vazhdimisht flitet për integrimin e komuniteteve, por realiteti është ndryshe. Pikërisht. Në sajtë kuotave që ne kemi implementuar që në 2015, ne kemi eksperiencë shumë dhe mirë Partinë Demokratike si komunitet, jo si parti. Po? E më pas si parti. Në 2015 ne kemi artuar në qeverisën e Zoti Berishës një VKM e cila studentët e komunitetit përjashtoheshin nga tarifa vjetore dhe kuotat posaçme për arsimimin e tyre. Dhe natyrisht në 2015 deri në 2013 numri i tyre shkoi në 1300 studentë të arsimuar, ndërkohë që nëse do të bëjmë nëse do kthehemi pas për të parë se sa arsimim ka pas në radhët e komunitetit, ka qenë 0. Ka qenë 1, 2, 3, domethënë shumë të pakët. Por kjo i dha një lloj integrimi jashtëzakonisht të mirë. Nga 2013 dhe sot, numri po zbret gradualisht. Dhe Zoti Rama natyrisht i ka hequr dhe VKM-n për përjashtimin e tarifave të masterave. Ka filluar të shmangi totalisht këto procese. Por e thoni që kjo është përkesuar në vitet e qeverisë së Zotit Rama. Po sigurisht, dhe ne natyrisht që kjo na bëri që të distancohemi nga kjo pjesë dhe të jemi të rikthehemi prap asaj liste e cila ne na ka ndritur natyrisht dhe na ka integruar në korrektësinë më të madhe të mundshme për sa i përket formatit që ne kemi bashkëpunuar. Ju kuptoj. Ju gjatë ditës do të keni edhe një takim me Zotin Basha. Mund ndalemi pak tek ky takim, tek përmbajtja e tij dhe çfarë do vendoset? Takimi me Zoti Bashën është një takim që ne takohemi shpesh dhe natyrisht ndajmë opinionet dhe situatën politike, pa diskutim. Ne kemi një angazhim që vazhdojmë të angazhohemi plotësisht për sa i përket protestave. Jemi për protesta paqësore natyrisht, që ju e keni parë që ne protestat i kemi pasur paqësore, dhe natyrisht që ne do t'i qëndrojmë deri në fund procesit, deri në zgjidhje të ngërçit të kësaj politike që ka krijuar. Ju kuptoj. Në fakt, ju përmendët disa herë gjatë bisedës që ka pasur vota të cilat janë vjedhur, ashtu siç ka ndodhur edhe me të tjera forca politike opozitare. Ju mendoni se sikur të mos ishte një sistem i tillë, sikur të mos kishte ndodhur e gjithë ajo që ka ndodhur kur synuar vota e lirë e qytetarëve, do të kishte përfaqësimin e saj në parlament, partia juaj, do të kishin përfaqësuesit e tyre edhe komunitetet veçanërisht ai egjiptian? Pa diskutim këtë. Nëse e thom unë natyrisht që e pojnë çdo kush nga qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Komuniteti egjiptian është i shtrirë pothuaj vermosh konispol, ka një numër jashtëzakonisht të madh të këtij komuniteti. Jemi prezent pothuaj në qytete, fshatra, kudo. Dhe natyrisht që ëndra e tyre ka qenë dhe është dhe do të mbetet përfaqësimi i tyre. Të jenë të bindur që ata tashmë janë në një proces sensibilizimi në mas të gjerë për t'i dhënë fund kapjes të politikës dhe duke shitur veten, duke mos pasur alternativë. Sot e kanë alternativën, sot është Partia për Europianizim dhe Integrim, e cila i mbron drejt për drejt aspiratat e komunitetit egjiptian të Shqipërisë. Ju kuptoj, si kryetar partie, ju Zoti Çuno, sigurisht që keni takime edhe me ndërkombëtarët, edhe me persona të cilët sigurisht janë ndërkombëtar, por që kanë edhe ato parti të cilat janë të ngjashme me partinë tuaj. Realizoni takime të tilla, keni marrë mbështetje ose keni të paktën kontakte, komunikim me të tjerë persona të cilët tashmë i përkasin komunitetit më gjerë, atij ndërkombëtar dhe që ofrojnë mbështetje për partinë tuaj, ofrojnë mbështetje për nismën tuaj? Natyrisht ndërkombëtarët nuk se kanë qasje me faktorët politik, për sa i përket mbështetjes. Faktori ndërkombëtar natyrisht që me ne ndan opinione për çështjen e integrimit të tyre, për problemet e komunitetit. Si mund të zgjidhim, si mund të krijojmë lehtësime ndaj tyre për mbarvajtjen e tyre për të integruar sa më shpejt. Ne jemi në kontakte të vazhdueshme me faktorin ndërkombëtar, natyrisht që nuk kemi vajtur atje ku duhet vemi, po thomi ku ishim nuk jemi, ku duhet shkojmë s'kemi vajt akoma. Jemi në proces të mirë dhe besoj që shumë shpejt do të kemi një platformë për sa i përket ecurisë të këtij komuniteti. Cilat janë ambicjet e Partisë për Europianizimin dhe Integrimin e Shqipërisë?
Natyrisht që ne ngelemi te një pikë vetme e cila ka të bëjë me përfaqësimin e tyre në të gjitha nivelet institucionit. Institucionalizimi i tyre është plotësimi dhe ambicia e tyre më e madhe e mundshme. Ju kuptoj. Ju keni marrë pjesë edhe në protesta, pasi janë mbajtur njësor protestash nga opozita, është protesta e 7 ajo e cila do të mbahet ditën e diel. Si ka qenë pjesëmarrja e komunitetit egjiptian në këto protesta? Besoj që keni biseduar, keni bashkëpunuar, keni Natyrisht organizuar. që Partia për Europianizim dhe Integrim përbëhet në 32 deg, dhe natyrisht që të 32 degët angazhohem me maksimalitetin e tyre për të qenë në protestë. Jemi të angazhuar dhe do vazhdojmë të angazhohemi deri në zgjidhje të këtij ngërçi politik. Ju besoni që protestat janë mekanizmi më i mirë për arritjen e qëllimit, për largimin e kryeministrit Rama dhe më pas për plotësimin e të gjitha atyre qëllimeve të cilat ka kjo parti, keni ju? Protesta është paqebërsia më e mirë e mundshme dhe reflektimi më i mirë i mundshëm për çdo qytetar dhe çdo përfaqësues, pushteti dhe jo pushteti. Ju kuptoj. Përqendruar sërish tek ngërçi politik, përqendruar sërish tek protestat të cilat po mbahen në vend. Besoj që jeni në lëvizje, keni qenë në lëvizje gjatë gjithë javës dhe po organizoni. Si kanë qenë këto ditë, si kanë qenë takimet të cilat ju keni zhvilluar me përfaqësues të komunitetit? Të them të drejtën, numri i këtij komuniteti vazhdon të rritet dhe të shpreh gatishmërinë e tyre për të marrë pjesë në zgjedhje. Por, duke parë ngërçin që ndodh, ata kanë bën njetro, duhet me thënë, pas, për shkak sepse vendimi politik që ne kemi marrë para 3 jave në rikonfirmimin e koalicionit me PD-n, ata janë të gatshëm të mos hynë dhe mos votuar në zgjedhje pa siglën e peshit. Natyrisht. Gjithë ky komunitet tashmë po përgatitet duke rritur numrin që të jenë pjesëmarrë në protestë. Dhe unë pata një takim në Gjirokastër, Vlorë, Elbasan dhe Korçë. Natyrisht jam surprizuar kur ata shprehen gatishmërinë me një numër jashtëzakonisht të madh për të qenë prezent në protestën e radhës. Ju kuptoj. Do doja të ndaleshim pak tek problematikat e komunitetit. Problematikat besoj janë deri diku specifike në bazë të qyteteve ku ata jetojnë në Shqipëri. Cilat janë disa prej problematikave të tyre ose e thënë më qartë për çfarë protestojnë përfaqësues të komunitetit egjiptian? Natyrisht që atyre i shkelen të drejtat çdo ditë. Zgjidhja e tyre natyrisht që nuk është marrë ndër vite, për sa i përket çështjes të punësimit të tyre. Po të shikojmë është një numër shumë i reduktuar në institucionet e shtetit. Ndërkohë që kjo nuk përbën motivim ndaj tyre për arsye sepse nuk i inkurajon pjesën që vjen pas kur shikojnë të afërmit e tyre, vëllezërit e tyre, motrat e tyre që mbarojnë universitetet dhe nuk kanë një qasje pranë një institucioni ose të japin kontributin e asaj që ata përfitojnë. Dhe natyrisht që kjo është një fenomen shumë i dobët në shoqëri, të këtij komunitetit flas. E dyta, unë kam pas raste shumë për sa i përket çështjes së shëndetësisë. Natyrisht ka shumë njerëz që nuk urohen për shkak të distancës që krijojnë, domethënë institucionet e mjekësisë ndaj komunitetit. Por të jap një rast, kam pasur një rast emergjent për sa i përket për bypass dhe them drejtën, mos ndryrja ime aty, natyrisht ai sot nuk do të jetonte. Ndërkohë që ai ka qenë para 2 vjetëve për bypass, i kanë thënë do të thrasim dhe atë nuk e kanë thrit. Ai ka vajt shumë herë dhe u desh që ndryrja ime të fillonte fazën nga fillimi procesin, që ai të shkonte dhe të sot të jetonte si çdo qytetar tjetër për shkak të marrjes të kurimit në mënyrë korrekte. Po pse duhet ndodhi kjo? Duhet shkoj unë në institucion, ai është një qytetar i Republikës Shqipërisë dhe natyrisht që ai duhet të respektohet si qytetar. Është taksapagues. Pa diskutim. Dhe ai doktor duhet të jetë i ndërgjegjshëm që ai është një ndër taksapaguesët që ai përfiton rrogën. Nuk duhet ta shkojë në xhepat. Është një korrupsion i jashtëzakonshëm dhe natyrisht që këtij komunitetit kjo lloj formule e këtij lloj korrupsioni që ka kapur gjithë institucionet e këtij vendi, natyrisht që ky komunitet është shumë i varfër për të mbuluar këto rushfetet e cilës janë lekët nëndore etj për të marrur favoret e nevojshme.
Ne përmendëm disa gjëra, por doja të ndaleshim më konkretisht se çfarë ka ndryshuar tek komuniteti egjiptian gjatë këtyre viteve krahasuar, domethënë 6 viteve qeverisjes Rama krahasuar me vitet para qeverisjes Rama, ku vjen re ato ndryshimet, diferencat. Natyrisht që ka ndryshim për arsye sepse ky komunitet të paktën minimalisht nga të gjitha gjërat ka filluar të ndërgjegjësohet, të kuptojë se ç'është jeta. Të kuptojë se ku duhet qaset, të kuptojë me kë duhet të ketë marrëdhënie, të kuptojë se kush është e mira dhe e keqja në shoqëri, të kuptojë se ku duhet qaset për të dhënë kontributin e tyre. Dhe natyrisht që ne jemi në një raport shumë të mirë. Nëse dje kishim 0 student, sot radhitemi 1300 student të arsimuar. Nëse dje ne nuk kishim integrim ndaj tyre, sot ata e kërkojnë integrimin në shoqëri, institucionalizimin e tyre, që është subjekti politik. Dhe së treti, jemi në një proces që nëse ne nuk përmbushim misionin e politik për t'i dhënë përfaqësimin e tyre, natyrisht që të gjitha proceset janë të pamundshme nëse nuk e brenda institucionit për të artikuluar ligje, për të artikuluar platformat e tyre dhe për të ndryshuar buxhetet e tjera të tjera. Natyrisht që ne jemi në këtë proces. E vetmja zgjidhje e tyre është përfaqësimi politik për t'i hapur rrugë të gjitha formateve që kanë të bëjnë me integrimin e tyre në komunitet. Gjatë këtyre javëve, gjatë këtyre muajve kur ka nisur edhe aksioni opozitar, ka pasur më tepër atashim pranë Partisë për Europianizimin dhe Integrimin e Shqipërisë, grupmoshave të ndryshme, veçanërisht edhe të rinjve, pasi janë ata të cilët më tepër atashohen rreth partive politike, të paktën së fundmi. Të them të drejtën, 100% e pjesëmarrjes, 80% kanë qenë vetëm të rinj. Dhe kjo natyrisht na bën më optimist për të vazhduar rrugën deri në fund. Ka ndërradhët e personave që i përkasin komunitetit egjiptian shumë të rinj që kanë emigruar, pasi Partia Demokratike, koalicioni opozitar e ka përmendur emigrimin e të rinjve si një ndër problematikat më të mëdha, ndër plagët më të mëdha të kësaj shoqërie të shkaktuar nga qeverisja Rama. Sigurisht që është një numër jashtëzakonisht i madh dhe dim shumë mirë që komuniteti rom dhe egjiptian, të dy komunitetet kanë pas një dyndje jashtëzakonisht të madhe. Unë kam një raport e cila ka të bëjë me gati 90.340 disa krye familjar me gjithë anëtarët e tyre të shpërngulur nga Shqipëria drejt Europës për të kërkuar azil. Arsyeja është sepse ata nuk kanë parë asnjë lloj shprese në këtë vend. Dhe natyrisht varfëria e tyre ka bën që ata të largohen. Por tashmë ne shohim që ky fenomen i kësaj, përveç se ata synonin për një azil social, shohim që gjithë shtresat, jo vetëm shtresat e nevojë, po çdo stres e komuniteteve në Shqipëri, çdo antar i Republikës Shqipërisë tashmë vijon të shkojë drejt destinacionit të tij. Nëse këta aplikonin vetëm shtresat e nevojë, tashmë çdo qytetar i këtij vendi aspiron të shkojë drejt kësaj, sepse e shikon si zgjidhje. Dhe natyrisht, duke parë këtë që numri sapo vete dhe po rritet, ne jemi të presuppozuar të sakrifikojmë gjithçka për të ndryshuar këtë vend. Ju kuptoj. Meqense ju tashmë jeni aleat me koalicionin opozitar, me Partinë Demokratike si forca më e madhe opozitare, doja që të dija ka pasur marrëveshje të pashkruar mes dy forcave, forcës tuaj dhe Partisë Demokratike, për hapësirat që do ju krijohen pas realizimit të zgjedhjeve, ashtu siç i dëshironi gjitha ju partitë opozitare. Mendoj është herët për t'i dhënë një përgjigje kësaj, për arsye sepse ne së pari duhet të fitojmë këtë lloj betejën për qytetarët. Pastaj vjen te pjesa e dytë, pastaj për të ndarë formulat se si do të veprojmë dhe të bashkëqeverisim nesër. Mendoj që shumë herët. Doja të ndaleshim pak edhe tek protesta e 7 e opozitës. Ju personalisht, si e parashikoni protestën e 7? Çfarë mendoni që do të ketë veçantë, ose duke qenë në brëndi tashmë të koalicionit, çfarë do ketë veçantë kjo protestë e cila do të mbahet? Mendoj që kjo protestë do të jetë protesta më e madhe që mbart historia e këtij vendi. Çfarë ju nxit të mendoni që do jetë një protestë masive, më masivja nga gjitha të realizuara deri më tani? Sepse njerëzit e kanë kuptuar që
tashmë kjo nuk ka kthim pas. Dhe unë mendoj që është dita finale për t'i dhënë gjithë kompozimin e mundshëm protestës të shtatë, të formës. Nëse sot nuk ka pas formë, unë mendoj që kjo protestë do t'japi formë dhe mendoj që do t'jetë zgjidhje. Nuk do t'ketë më veprimtari më pas kësaj proteste. Unë mendoj që do të mbyllet çdo gjë me këtë protestë. Kjo protestë është e shtata kombëtare opozitës, për supersticiozët shtata mbetet një numër me fat. Mendoni që pasaj do të ketë një reflektim nga kryeministri Rama, sepse deri më tani thjesht po shkruan letra dhe nuk kemi parë një reflektim tjetër, të paktën t'ju plotësoj kushtet të cilat kërkoni ju si koalicion opozitar. Më vjen mirë, po faktikisht unë nuk besoj tek numrat e fatit. Unë besoj në Zot faktikisht. Po. Dhe nuk jam njeri që kam loz me numra në një në jetë. Po unë besoj në Zot dhe natyrisht i lutem Zotit që ky ngërç politik të ketë zgjidhje sa më shpejt. Besoni që Rama do reflektoj? Pasi deri më tani ne nuk kemi parë një reflektim, paktën në plotësimin e kushteve që kërkon opozita. Unë mendoj që ai është i reflektuar, por thjesht është çështje kohe. Mendoj që është i reflektuar. Mendoj që ai është i trequr, por jo i dukshëm në publik i trequr. Këtë mendoj. Sa mendoni se do rezistoj Rama si kryeministër? Unë mendoj që nuk reziston më shumë se data e protestës së ardhshme. Mendoj që protesta e ardhshme do t'i vendosi vulën e gjithçkaje. Por ju mendoni që rezistenca ati do të zgjasë edhe disa orë? Pa diskutim. Mirë, me qënë se shkojmë drejt fundit, do doja dia ose të paktën t'ju lë hapësirën të përcjellni një mesazh tuaj për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur, veçanërisht ata të komunitetit egjiptian dhe rom. Përse duhet që t'i bashkohen forcës tuaja politike, përse duhet besojnë tek forca juaja politike dhe përse duhet të marrin pjesë në protestën e shtatë të opozitës e cila do të mbajt. Po mendoj gjëja më legjitim është vota e lirë. Dhe natyrisht kur ti nuk të lexohet vullneti, unë mendoj që këtu ka rënë gjithçka. Mend që ti nuk ndryshon përzgjedhjen, ti kërkon të zgjedhësh dikë që është me dinjitet për të vajt aty sërish, edhe kjo përbën shpërbëri integriteti dhe vlerësimi ndaj çdo vullneti qytetari. Padyshim që këto janë format që ne sot na sjell në këtë qasje. Ndryshimi total, sepse është kapur në një krusht të vogël njerëz dhe nuk po e ndalin duke e zhvatur nga dita në ditë këtë vend. Dhe natyrisht që ne, bashkë me ata qytetarë të cilët do të jenë pjesë e protestës, do të tregojmë që ne nuk mund të lejojmë askënd që të marrin dorë fatet e këtij vendi, duke e mbyllur në një grusht të disa oligarkëve. Unë ju falenderoj, zoti Çuno, ishte kënaqësi të kishim në studio. Faleminderit. Shikues nderuar, kemi përfunduar së bashku këtu bisedën me të ftuarin. Ju faleminderit për vëmendjen.